Welcome back and happy Tuesday. Today it's January 13 edhe pa humbur ku po vazhdojmë edhe një video tjetër. Today we started decorating for Valentine's Day, diçka pakës, diçka edhe pa humbur ku po vazhdojmë. Wait, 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 ja ku jemi këtu. Oh, oh, e gjithë shtëpina, kështu që do të fillojmë pak sot të bëjmë dekor, do t'i largojmë do nga dritarja këtu disa gjona, edhe kështu që të shohim si do t'ja bëjmë. Do të bëjmë edhe disa punime në fletore, diçka këto vlogot, sa i kemi bë, sa si kemi bë, kështu që pa humbur kohë po fillojmë e të shohim si është. Ja ku e kam këtë fletorja e re new, edhe këtë e vjetër, edhe shiko, unë deshta me punu në qëto video 2025 edhe 26 këto që janë nga 2014, shiko, anë i bora new këto që video vlog 20 me 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, ja ku e kemi 26-ën, po e hap që dritë, më duket ma bukur qështu të 26 edhe 27 e kom bo këtë. Ok, vitin 2025, Januari 8, shkurti, februari 8, video, mars 8, prill 13, 12 maj, June 10, 8, Korriku 7, 13, 14, 7 edhe 31, gjithsej total 139 video. Total video në 2025, 139 video, kështu që kjo ka që 152, 139, tash të shohim qershori, kjo është video old, se do ta hekim edhe punova unë me qëto qështu t'ja bona qështu edhe ja ku e kemi tani new, të cilën e kemi veç për vlogo, shumë e bukur. S'po më i me kuptu se qa po më dhe qëto. Edhe këndej këtu, po edhe këtu, edhe në këtë pjesën kënina këtu. Po mas shumë ti që qëtu edhe qëtu. Qëtu po më Shiko, akoma kemi snow edhe today këtu e gjithandej të këtu këtu kështu dhe e gjithandej akoma kemi snow dhe të shohim, wow, kështu se shiko, snow alo është edhe është vranët. Cloudy today again edhe cold maybe edhe është It's a snow. Po thuaj se është shkri e gjitha tani më nuk ka, ka mbet vetëm edhe një pjesë e vogël. Dhe akulli sot po shkrihet. Kështu që ka shku bura. Shiko, nuk ka mbet më asgjë, por është i vranët koha dhe është si mjegull, si fog. Shiko, snow, no have more, but shiko se sa bukur është i vranët. Shiko, unë i kam vendosën edhe qëtu, e pa ta vendosën qëto qëtu, apshe greeni e ky, tani për spring edhe për me së bashku me qëto qëtu, si greeni, po janë të bukura, të mira, gjithandej deri këtu, por unë i vendosa te lampa edhe këtu dyja. S'po di a mi largu qëtu, e mi vendosën qështut. Okej. Shpakës këta po ndoj ma këndej, qështut. Wow. Okej, ma bukur qështut. Edhe këndej po e vendosim qështu, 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 okej. Dhe fantastike, okej. Kjo në tren këtu, se rrike ma qështut, kështu që ja ku janë këtu qështut, edhe këndej kështut, dhe me vre ma bukur po duket qështut. Okej. Vendos që një në mrapa. Okej. O bukur po duket. Fantazi. Jam lodhur dhe kam punuar tani më i kam përfunduar qëto, po du me lonë qëtu, edhe qëto sene po du me nxjerr qëtu për me bu gati për me flejt, por që edhe nuk kam kurgjo, kështu të me punu. Shiko edhe qëto e pata marrë qëtu, shiko këto e kom lonë qëtu. Perim bukur, nuk e di, por që qëto po e mbyllim qëtashti. Jashtë duket të ftoft cold, edhe qëtu shiko ku i kom lonën qëtu, këtu snow, edhe qëto qëtu, edhe maybe tomorrow me qu ose qështu mi lonën qëtu qëtu i kom lonën edhe kështu. Po du mi pijamat mi nxjerr edhe me përfundu këtë video edhe nuk besoj më që kemi in January, bo nuk e di. Vetëm qëta kemi për një për, për Valentine's Day. Kështu e shohim. Okej, ja ku kemi filluar këtu për të bërë edhe dekoracion tani për Valentine's Day. Dhe ja ku do t'ju tregoj që tash kam shku today, i kam marrë shumë disa gjana këtu dhe i kam kthy disa gjana të mia këtu, shkak se po fillon nata, sot është i 13 dhe shiko ku e kom bo, e kom bo edhe back këtu krejt dhe do ta qes edhe një greeny atje nalt edhe po fillojmë Valentine's Day time, love time edhe kështu të edhe do t'ju tregoj që tashti se do të bëhet. Shiko, që tash do t'ju tregoj. Shiko, unë i kom kthy këto këtu, e kom kthy këto këtu, këto zemrën heart, edhe i kom kthy këto hënat e plota, dhe gjysëm hënat e cilët kësaj radhe i kam rregulluar dhe i kam vendosur dhe po rimi. Që aty nalt kom e vendos veç një greeny qëtu dhe ja ku është edhe ja ku janë këto të gjitha të cilët për momentin i kom marrë qështu këtë love, qëta qështu, të cilët nuk po muj me gjujt feelin se si është, qështu, okej, shiko, qëta një farë greeny qëtu, një zemër, ua, s'po dojnë këtu, një another heart këtu, another heart këtu, dhe se do t'i vendosim këto dhe te dhoma e prindërve bashkë me këto, shiko, këto do ta vendosim, kemi këtu zemra, garland, edhe love, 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 të prindërit e mi do t'i vendosim qëtu, edhe ja ku kom ble këtë kështu të bardhë për me vendos me këta, edhe qitë zemrën, edhe qëto, qështu po du me bu një diçka të naltë kështu për me vendos në gjam, edhe qëto duna me vendosën. Kështu që ja ku janë këtu disa dekore të cilët Valentine's Day po fillon dhe mbrëmja është dhe unë po du me fillu. Shiko, kam marrë qëto edhe po du me vendosën ndoshta qëto. Bravissimo. Qështu. Okej, bukur po rrin. Qështu. Ja ku e kam edhe këto love, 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 nuk po di a me vendosën. Qëtu? Ja, nuk rrin kjo këtu. Atëherë kjo është këtu. Ja ku është love. Ja ku është këtu. Dhe ja ku është love, love. Okej, qëtu po du me dekoru, qëtu po du me bo change, po du me largu po du me largu qëto, po du me largu qëto, edhe mi vendosën heart, këto këtu heart, edhe të shohim se si t'ja bëjmë. Së pari po du mi largu qëto edhe qëto. E pastaj bëjmë another change. Ui, ja dhe dritarja se sa bukur po duket. Fantastike për Valentine's Day. Shiko, i vendosa këtu dyja me këto dy heart këtu dhe vendosa këtë këto këtu dhe vendosa këto këtu. Shumë bukur, fantastike po duken. Shumë, shumë super po rrinë. Wow! Sa bukur! Kjo do me thënë, dritare ka përfundu, pja lo dritat e bardha, nuk pja qes pembe. Ma bukur kështu, të shohim tashti kur të mbyllim se si po duket. Po duken pak, por jo shumë, por fantastike, mirë. The Heart dhe Valentine's Day këtu. Shiko se sa bukur in my parents' room I decorated dritaren this year, është shiko se sa bukur po duket. Shiko, unë i vendosa këtu lule flower, e vendosa këtë zemrën, love, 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 edhe vendosa zemrat nalt. Qështu të cilat po duken fantastike, bukur shumë. Uuu, shumë, shumë mirë. Dhe ja shiko se si është shumë bukur. I love it. Shiko. Shiko se sa bukur këto janë dalë, me këtë fjangon këtu, edhe këto këtu. Wow, zemra heart, edhe bukur. Ja ku jam këtu, e pata edhe qirion e ndezën deri tani, po taman 4 ore diçka, po e mban, e kam qëto, cilën po pregatiti, diçka, e kur hongë qëto kam dhe, edhe jam me këto sot për shkak se ma ftoft. Po pi po flaj edhe unë se gati ora 1, vetëm edhe po e pi qëto edhe pe përfundoj. Këqyrsha diçka filma qështu, po nuk ka. Po e pi këta, shkoj në banjo edhe po bi, po flaj. Ka largu. Qëtu më kalo, qëtu që më dhim ke, thash ti vetëm edhe të kuka. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatitur për sot. Gjithë ju që pëlqeni video mia bëni like, bëni subscribe për më pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.